Ar të anë iso, tha, i shuala gjek nuk nashtin mi desh këpucat, tha se kom një qërap të shkyme. Po, më së danin, ar të anë kërkur s'kom i desh këpucat. Ne, këtë ato legishtën, këtë ato një ushtarë. Okej, cili është ma i hershëm? Po është Valoni. Une. Po, edhe ar të anë. Cili është ma i hareshëm? Valoni. Ar të anë. Cili del pitok të të ma shpejt? Gjona. Ta dy. Edhe kjo. Cili është gjithë nervoz? Tek zona. Ne dy. Cili është ma punëtor? Une. E cili bëhet kishë po punoj asen? Amina. Që dhe artani. Cili s'ka nevoj për prova se i din krejt? Afeida. Jo që se kemi marrë. Afeida, s'ka nevoj se një me është regjizore Afeida. Në këtëna nevoj. Cili nuk e mëson tekstin? Se këna marrë, me marrë sa tje. Se këna marrë. Reshev. Një me më falë një kom një pytje, ju amë duke ta jeni 6 veta. Po, e kena edhe një aktor. Ku e keni edhe një Afeid? E kemi edhe Ganijun, po Ganijun për shka që ku e di unë. Ja se morëm. Jo Afeid. Se morëm. A se morëm. Shumë na u lutë me e morë, ama jo e lamë. Ne deri në kufi mu ka pikë për masë. Po, ju ka një dhe në kufi. Eri të kufini. Qash vesh me ditë. Që u lodhë. E, okej. Cili është maj përgaditu në prova? Unë e vi. Cili këndonë ma mirë? Gjelbrimi. Gjelbrimi. Edhe Valunin. Cili është ma i shpejt? Artani. Shka. Cili knaqët kështu e shion jetën e natës ma shumë? Që? Zona. Une. Cili e ka që i rënë e rënë, a kështu shumë që sharak? Shumë ma qërën që të ma qojnë. Cili pënqaj ma shumë? Une nonës i këmë go. Ma me temi këmë go, valla. Cili pënë kafe ma shumë? Egzona. Egzona. Afeida. Cili dinë me bo pite? Una. E cili hanë ma shumë pite? Mëzvet për ato, mëzvet. Falem të i rritë shumë, kjo është e loja cili. Cili e ndërzo ata është të shkojmë të... Shite! Okay.